Dita e librit të ndaluar u shënua me një sër aktivitetesh në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Në fillim u shfaq një performancë artistike me karakter satirik e përgatitur nga skenaristi Florent Kurtalani dhe regjisori Kushtrim Mehmeti. Të nderuar millet, mbledhuni, mbledhuni dhe dëgjoni. Flani të qetë millet, e zum agitatorin, e zum zuzarin, këtë kalvanis politik të agendave të huaj armiqësore. Drejtori organizatës e Teja Agron Ahmeti tha se qëllimi këti aktiviteti është të ngritet vedia mbi lirinë të shprehurit dhe përkujtim për librat e ndaluar dhe artistet e intelektualet e denuar sidomos gjatë kohës së diktaturave totalitare. Duke qenë se jemi shoqëri që kemi kaluar në sisteme të ndryshme të përfshirë dhe sisteme komuniste, po edhe regjimin jugoslav, ku shumë shkrimtar, intelektual, gazetar janë censuruar dhe janë dëshkuar në forma të ndryshme. Është ta mundemi përmend, për Shqipëri, për shembull, Kasem Termeshina, Petromarko. Regjisori Kushtrim Mehmeti tha se me anë të kësaj performance rikujtohet koha kur disa libra ishin të ndaluar. Diçka e bazuar në kryesisht në kohën e kaluar, është një diçka që flet më shumë për komunizmin se sa për ditën e sotme. Por nëse arrim me një antologji, domthonë atë na del që kjo cenzura që u kanë atë, domthonë kohën e komunizmit, kjo përkthehet si një cenzurë tjetër, një cenzurë më demokratike që mundet me ardhmë. Këtu parashihet se qysh një shqiptar të ndaluat me propagandu dhe më onë libra që mund me kanë ndaluat, libra i ka qenë dhe më onë në ngjyrat, jeta më ngjyrat dhe më onë, kështu që ai ndaluat për me po, po është forme asajna një rikujtemi komunizmit, një rikujtemi kohës se kur librat janë ndalu. Java e librit të ndaluar po mbahet për herë të parë në Kosovë, si ngjarje ndërkombëtare synon ngritjen e vetdijes mbi lirinë të shprehurit dhe përkujtim për librat e ndaluar.